Që në tendacak vjojnë të jeni shqetësimi vazhdueshëm në qytetin e Shkodrës, numri lartë i tyre në rrugë është një kërcenim për qytetarët, ndërsa problemi vjojnë të mbetet bashkia Shkodrë, thot krye veterineri Selim Kraja. A i sharon se një punë që duhet kryer për një muaj bashkia po e zvarrit deri në maj, për jul kur nisë rritja temperaturave dhe ndikon në sjedit e këtyre kafshve. Bashkia Shkodrë është problemi, në bashki tjera nuk është problem. Bashkia Shkodrë është problem për arsye se ka me fshësi më marrë me këtë punë. Në që se ka dhonë një fond, ka caktu dhe klinikën që ka fitu, ka caktu dhe vendin ku i grumullën, e kanë hapë në kohë një punë që bëhet për i mujë. Ta kanë hapë dhe në majë. Vetëm një munges të më hanë seriositetit quhet kjo, se njëtë mua si da me e marrë, mos vinë me i gjithë prep të zeti, këtë përdurët e në alta me i gjithë prep po krymë këtë punë. Kujdesi të rëguar duhet të jeti lartë dhe si pas krajës tina pranverë verës mbetet më rrezikshmja, pasi sedhe agresive e tyre del në pa. Ka mbet të 180-200 krenëshi. Këtë 180-200 krenëshi, vëllë që dashë më u kryme i me i shpeci, më të malë me pas intensitet në nërë që sa të vinë pranvera, këta që mës të kenë shkallë në rrezikshmëris një loj, si kur e kishin për para se sa mu vaksinuat dhe mu sterilizu. Në kafsh që duhen për bukurit, mu majtë rrugëve, se me kanë kishin me lëshu dhe lopë, të delë, të kuajt në për Shkodër, edhe me mush të i dojmë baktit. Ka në vendin e vetë, pra respekti për baktit, në që se ti ke caktu vendin e vetë, edhe aty të i vendin e vetë ti jep me hangër, e trajton, e trajnon, e shërben, i rinë dispozicion. Me gjithë se në qytetin e Shkodrës ekziston një pik grumbullimi, ngritur nga Animals Need Me, mbështetja dhënë nga pusheti vendor ka munguar, dhe sot në vend të strehimit dhe trajtimit siç duhet, qenten dacak sillon rrugëve të Shkodrës, duke krijuar një imazh pak të hijshëm e duke u kthyer në rrezik për kalimtarët. Rastet e kafshimit nuk kanë qenë të pakta, e këtë e dëshmojnë pacientët e paraqitur tek bluzat e bardha.